Me të lindur dielli, mbi tokë fillojnë miliona e miliarde lëvizje. Makina, trena, aeroplan, fakse, posta elektronike, telefona, shkolla, universitete, klube, sektor pune e të tjerë. Kjo fillon me lindjen e diellit, gjerë në perëndimin e tij. Të gjithë kërkojnë një gjë të vetme, të jetojnë të lumtur. E gjithë kjo lodhje, mundim dhe punë, me qëllim që të kenë një jetë lumtur me njerëzit më të afërt. Të gjithë kërkojnë lumturin, por askush nuk pyet mbi burimin e vërtet të saj. Kush është ai që ja fal njeriut lumturinë në këtë botë? Kush është ai që e bën diellin të lindë dhe jetën të vazhdojë? Lumturia është risk prej Zotit. Prandaj le ta lusim atë të na bëjë të lumtur. Vetëm Zoti e ka në dorë lumturinë tonë. Allahu i madhërisëm thotë në Kur'anin famëlart se ai jep gazin dhe vajin. Ashtu siç është risk aspekti ekonomik, është risk edhe niveli i lumturisë në këtë botë. Secili prej nesh le ta lusë Zotin t'ia bëj risk të jetoj i lumtur. Është e çuditshme ndoshta, por vetë profeti, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, i kërkonte lumturinë Zotit në lutjet e tij të mëngjesit dhe të mbrëmjes. Ai lutej Zotit me fjalët: O Zot, unë të kërkoj të jetoj i lumtur, të vdes dëshmor dhe të shoqërohem me profetët. O Zot, unë të kërkoj një jetë rehatshme, një vdekje të ndershme dhe një mbyllje as poshtëruese dhe as skandaloze. Prandaj, udhëtimi ynë drejt lumturisë është një mënyrë e re për të gjithë ata që ndihen të lodhur nga kjo botë dhe që kërkojnë lumturinë. Udhëtimi ynë drejt lumturisë u kushtohet të gjithë atyre të cilët ndihen në hall, të rinjve të pashpresë, të brengosurve e të tjerë. Gjatë kontakteve të mia me të rinj, shpeshheri pyes nëse ndihen të lumtur apo jo. Më kanë habitur përgjigjet e shumë prej tyre, të cilët më përgjigjeshin: E çfarë do të thotë të jesh i lumtur? Si ta kuptoj nëse jam i lumtur apo jo? Ndërkohë që shumë të rinj dhe të reja të tjerë më përgjigjeshin: Do të donim të ishim të lumtur, por nuk jemi të tillë. E si mund të jemi lumtur kur nuk gjej askënd që të më kuptoj, të më mbaj pranë, të më vlerësoj dhe të mos më thotë se jam dështak dhe i pavlerë? Unë dua dikë që të më kap për dore, të respektoj mendimet dhe idetë mia, të më shtyj drejt suksesit të mëtejshëm dhe të më doj. Kurse të rejat më përgjigjen: Unë do të doja që babai dhe nëna të më qëndronin pranë dhe të më falnin lumturi, por ata kanë vite që janë darë. E tjetër thotë: Unë do të doja dikë që të më dëgjoj, dikë që të më përgëdhel dhe të më mbaj pranë, dua dikë që t'i flas dhe të më dëgjoj. Udhëtimi drejt lumturisë nuk mund t'i zgjidhë të gjitha problemet dhe hallet tona. Ajo që mund të bëjmë përgjatë këtij udhëtimi është të ndezim dritë dhe shkëndija shpresë. Nëse të gjithë ndjekim ato, mund të arrijmë lumturinë e kërkuar. Unë do përpiqem të ndezim drita shpresë me burim hynor dhe profetik. Nëse do veprojmë sipas porosive të profetit Muhammed, të jeni të sigurt që do ta ndryshojmë jetën për mirë. Porositë e tij u ngjajnë pishtarëve të ndezur netve plotë errësirë, kur Zoti e citon të dërguarin e tij në Kur'an e përshkruan si nur: Juve ju erdhi prej Allahut dritë dhe libër i qartë. Prandaj, ata që do ta besojnë, përkrahin dhe nderojnë atë, duke ndjekur dritën që është zbritur me të, pikrisht ata janë të fituarit. O ju që besuat, ruajuni Allahut dhe besoni në të dërguarin e tij Muhammedin, se ai do t'ju dhurojë pjesë të dyfisht nga mëshira e vet, do t'ju jap dritë mendimin e së cilës do të ecni dhe do t'ju fal. Allahu është falës dhe mëshirë plot. Besimi që kërkohet në ajetin e mësipërm është besim që të ndriçon udhët e jetës. Unë ju ftoj që udhëtimin drejt lumturisë ta përshkrojmë së bashku. Përse të mos e provosh edhe këtë udhëtim? Gjatë jetës tënde ke provuar shumë gjëra që të jesh i lumtur. Ti ke provuar pushimet, shëtitjet, udhëtimet. Ke bredhur kush e di sa net me makinë deri në mëngjes në kërkim të lumturisë. Kush e di sa net i ke gdhirë në Facebook duke parë foto dhe video të ndryshme në kërkim të lumturisë së munguar. Ke provuar të kalosh me orë të tëra në chat duke komunikuar me njerëz të ndryshëm. Ke provuar të shoqërohesh me vajza apo djem me qëllim që të ndihesh i lumtur ose e lumtur. Ti o motër ke bler kush e di sa çanta të reja, syze dielli, çizme mode, celular të rinj, ke vënë fojnë dhe qerpik artificiale të tjerë. Megjithatë, lumturinë akoma nuk e ke gjetur. Është e vërtetë që për disa çaste je ndjerë e lumtur,
por shumica jetës tënde ka qenë një ferr. Ashtu siç mund të ketë njerëz të cilët falen, agjërojnë, veshin hijabin e të tjerë. Megjithatë nuk ndihen të lumtur. Përse të mos e provosh diçka të re me ne përgjatë udhëtimit ton drejt lumturisë? Unë ju siguroj se nuk do të pendoheni. Madje ju siguroj se nga Ramazani këtij viti do të dilni plot shpresë, energji dhe kthjelltësi. Këtë unë e them nga eksperjenca ime personale. Shumë njerëz e kufizojnë lumturinë në diçka të caktuar. Dikush mendon se lumturia gjendet në jetën familjare, dikush tjetër në të qenët i kënaqur. 1/4 të mendon tek shoqëria e mirë, 1/5 të mendon tek jeta e kamur, 1/3 e mendon tek shëndeti dhe kështu me radhë. Në fakt, lumturia është një përzierje e cila përbëhet nga 7 elementë. Ashtu siç njeriu ka 5 shqisa dhe mungesa e njerëz i shkakton stres dhe lodhje, ashtu dhe lumturia ka 7 elementë, ku mungesa e njerëz i shkakton dëshpërim dhe vuajtje. Këto 7 elementë të lumturisë ungjasojnë 7 stacioneve, të cilat nëse nuk i kalon të gjitha nuk mbërrin dot në destinacion. Elementi i parë. Provo një fillim të ri me Zotin tënd, me veten dhe me objektivat në jetë. Ky është elementi për caktimin e objektivave, ëndrave dhe qëllimeve të tua. Këtë element e kemi ngjyrosur me ngjyrë portokalli, ngjyrën e lindjes së diellit. Elementi i dytë. Lumturoj ata që janë përreth teje. Të lumturohesh vetë. Këtë element e kemi ngjyrosur me ngjyrën e gjelbër, e cila simbolizon zhvillimin dhe kontributin. Elementi i tretë. Shpirti i pastër nga përbërësit që e turbullojnë lumturinë, si mendjematësia, smira, urrejtja e të tjerë. Këtë përbërës e kemi ngjyrosur me ngjyrë të kuqe, e cila simbolizon rrezikun dhe kanosjen. Elementi i katërt. Zemër e madhe, e cila di të falë, të jetë e dhemshur dhe zemër gjerë me njerëzit. Këtë element e kemi ngjyrosur me ngjyrë blu, e cila simbolizon kthjelltësinë. Elementi i pestë, vullneti çelikt. Nëse ke vullnet, është e sigurt se do të jesh i suksesshëm në jetë. Këtë element e kemi ngjyrosur me ngjyrën e verdhë, ngjyrën e floririt dhe të suksesit. Elementi i gjashtë, marrëdhënie familjare të ngrohta, ku hyn marrëdhëniet e tua me familjarët e tjerë, me parefisin dhe shokët. Këtë e kemi ngjyrosur me ngjyrën blu të errët. Elementi i shtatë, lidhje të forta me Zotin, të cilën e kemi ngjyrosur me ngjyrën e bardhë, ngjyrën e pastërtisë dhe të qartësisë. Këto ishin 7 elementet e lumturisë, të cilat u ngjajnë faqeve të kubit shumë ngjyrësh. Nëse njëra nga ngjyrat nuk është e plotë, loja nuk quhet e përfunduar. Po kështu, nëse njëri nga këto 7 elementë nuk përmbushet, nuk arrihet lumturia e dëshiruar. Qëllimi me trajtimin e një teme të tillë është vetëm të lumturoj dikë që ndihet në hall dhe i pezmatuar. Ti kthej buzëqeshjen dikujt që e ka humbur atë. Unë dua që familjeve dhe shtëpive tona t'u kthehet buzëqeshja dhe hareja. Profeti thotë: "Nuk ka gjë që i bën njerëzit të fitojnë xhenetin, si gëzimi që u falin njerëzve të tjerë." Kush i bën të gëzuar banorët e një shtëpie, nuk ka shpërblim tjetër përveç xhenetit. Vetëse nuk duhet të harrojmë se lumturia nuk është diçka që blihet në treg, nuk është diçka që peshohet, apo i merret dikujt për t'ia falur dikujt tjetër. Ajo nuk matet me depozitat bankare, me vila dhe makina. Lumturia është diçka që gjendet dhe zëvend në zemër, thot profeti Muhammed. Në trupin e njeriut është një organ, i cili nëse është në rregull ai, i gjithë trupi do të jetë në rregull, dhe nëse është i prishur ky organ, i gjithë trupi do të jetë i prishur. Ky organ është zemra. Në një ditë tjetër profeti thot: "Zemrat janë mes dy gishtave të të gjithë mëshirshmit." Ai i përmbys nga të doji. Secili prej jush formohet në barkun e nënës dhe qëndron sperm për 40 ditë. Më pas transformohet në pikgjaku dhe ajo qëndron e tillë po 40 ditë. Më pas transformohet në copë mishi dhe qëndron 40 ditë e tillë. Më pas i dërgohet një melek ku i jep shpirtin dhe urdhërohet që të shkruaj 4 gjëra: riskun, kohën e vdekjes, punët që do të veproj dhe nëse do të jetoj i lumtur apo do të vuaj. Në këtë trajtesë, ne nuk do të merremi me problemet ekonomike të njerëzve, pasi është e pamundur të japim zgjidhje. Ka të rinj të cilët nuk janë të lumtur pasi janë të papunë. Ka vajza të cilat nuk janë të lumtura pasi u ka kaluar mosha e martesës. Udhëtimi ynë drejt lumturisë nuk ka si qëllim që të zgjidhë probleme të tilla, pasi është e pamundur, por do të përpiqemi të ndezim shkëndija, dritë dhe shpresë. Ne do të përpiqemi që t'i ofrojmë pishtar nga i dërguari i Allahut, të cilët janë orientues drejt lumturisë dhe kompensimit të aspektit material.
le ta fillojmë udhtimin tonë drejt lumturisë me elementin e parë. Një fillim të ri dhe të drejtë me Zotin, veten tënde dhe objektivat dhe ëndrat e tua në jetë. Jo pa qëllime kemi ngjyrosur portokalli këtë element, pasi kjo ngjyrë simbolizon diçka të re, një ditë të re, çastin e lindjes së diellit. Lumturia më e madhe dhe më kulminare është Xhenneti. Profeti ka thënë lidhur me këtë. Xhenneti zbukurohet vit pas viti në muajin e Ramazanit. Kur hyn ky muaj, Xhenneti lutet Zotit. O Zot, bëj agjëruesit e këtij muaji banorët e mi. Kush e ruan veten e tij në këtë muaj, do t'i ndërtohet në Xhenet një vilë prej ari dhe argjendi dhe me gurë të çmuar. Sikur e gjithë bota të mblidhej dhe të vendosej në këtë vilë, do të zinte vend, aqësa zë një dhi në gjithësi. Për çdo natë, Zoti nxjerr njerëz nga zjarri për në Xhenet. Gjatë Ramazanit, duket sikur çdo natë ekziston një fillim i ri. Kush është i gatshëm që këtë Ramazan ta konsideroj si një fillim të ri? Nëse duam lumturi në këtë botë, duhet të kemi një fillim të ri, edhe me lidhjet tona me Zotin dhe Ramazanin. Është stacioni më i përshtatshëm për këtë. Pavarësisht nga vuajtjet dhe problemet e jetës, Zoti ka caktuar në udhëtimin e jetës stacione të shumta lumturie. Vetë fakti që e ka zbukuruar jetën mbi tokë, është tregues se lumturia është e mundur edhe në këtë jetë. Vetë Zoti e ka premtuar lumturinë në këtë jetë në Kur'an. Taha, ne nuk ta shpallëm Kur'anin që të vuash. Kur t'ju vi udhëzimi nga ana ime, kush do ta pasoj udhëzimin tim? As nuk do të humb, as nuk do të bjerë në mjerim. Cilin do mashkull apo femër që kryen vepra të mira, duke qenë besimtar, ne do ta bëjmë që të kaloj jetë të bukur dhe do ta shpërblejmë sipas veprave të mira që ka bërë. Jeta është e bukur dhe Zoti na ka premtuar lumturi edhe në këtë botë, nëse jetojmë sipas dispozitave dhe ligjeve të Tij.